lidhje me ndryshimet, lidhje me adaptimet, me format e reja. Jemi akoma bile as konservator, do thua. Jemi më brutal pak, po t'i shofës që ndodhë Shqipëri, si ndodhin gjërë Shqipëri, interesi që ka publiku, karshia, fenomeneve, do shofës që janë gjëra të të mërshme. Do më thonë, primare nuk është eksistenca, ose se kultura s'bëhet fjalë që s'është tek ne primare, po primare janë si thua që mënyra se si do ta vrasim kohën, për shumë, është më interesante për një shqiptar, se sa mënyra se si do ndërtoj një jetë më të shëndechme. Do më thonë, flasë tu, pa dyshim, nuk ka absolutizm, nuk është absolute kjo, ka një kategori në shoqërinë shqiptare që është shumë shëndechme dhe shqyqyrë, po nuk është fenomen është kjo ana karikaturale, do më thonë, që neve na stigmatizon dhe evropianët, pak. E kuptoj, dhe diçka e fundit, për shumë një piktur me një ekspozit, duan mbetem prapë të kjo, të nudizmi, me qenë si ishte dhe tema e tjilë. Një ekspozit me piktura, me femra, nudo, është e vështirë në Shqipëri? Jo, tani. Tani, po. Jo, po nuk përbën interes. Nuk përbën. Nuk besoj që përbën interes. Fakti që ke për nudo, është diçka shume e kaluar, do më thonë, nuk është më, sot arti ka evoluar shumë, është ideja primare, do më thonë, është aktualiteti, artë kontemporan, kur themi është pikërisht jo fakti që ti jeton tani edhe je kontemporan, por mendimi kontemporan ka evoluar jashtëzakonisht shumë, dhe të mërshme nudo sot është banale në artë, sepse nuk thua asgjë në fakt. Pra duhet meresh me çështje tjera, duhet pasurosh kohën në cilën jeton, problematikat në cilën ti jeton, kohën tënde. Duhet këto gjëra, duhet lëm gjurmë për këtë moment që ne jetojmë. Domethënë, nudo nuk lë gjurmë, është një fenomen që ka qenë në krimin e njerëzit edhe do të jetë aty derisa të zhduket njerëzimi. Pra nuk është asnjëherë as sensacion bile. Sensacion përbën vetëm për njerëz në mungesë, kanë përshtypjen. Aty shokon nudo. Që njështë e ngopur, oke,